Jemi në pjesën e dytë e emisionit dhe do të flasim për krizën e çmimeve në tërësi. Të gjithë ekonomistët janë në një mendje kur thonë se kjo krizë çmimesh ishte e pritshme që do të ndodhte pas një viti të vështirë pandemik si ai 2020-s. Por shtrenjtimi i çmimeve është një sinjal për disa sektorë apo për disa biznese për të rritur më tej prodhimin, ndërsa qeveria duhet të orientojë pra mbështetjen dhe financimin drejt sektorëve si bujqësia, agropërpunimi apo edhe energjia së fundmi, duke diversifikuar pra burimet nëpërmjet paneleve diellore. Por për të folur më shumë se si krizat mund të shihen si një mundësi për një model më të mirë të zhvillimit ekonomik në vend, u kam në një lidhje Skype profesorin e Fakultetit të Ekonomisë, zotin Sherif Bundo. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje. Profesor, tërmetin dhe pandemin nuk e parashikojmë dot, por kjo krizë çmimesh ishte e parashikuar se do të ndodhte apo jo? Është e vërtet që në përgjithësi njerëzit, ekonomistët, institucionet që merren me prognozën, me parashikimin e ngjarjeve në të ardhmen, apo me tendencat e zhvillimeve në fushën ekonomisë, kanë të pamundur të parashikojnë ato që quhen fatkeqësi natyrore, apo ato që quhen në një farë mënyre ngjarje të papritura. Ndërkohë që zhvillimet që kanë të bëjnë me rritjen e çmimeve apo zhvillimet që kanë të bëjnë me prishjen e ekuilibrit të kërkesës dhe të ofertës janë ngjarje që mund të parashikohen, sepse në përgjithësi kriza të tilla me përmbajtje financiare manifestojnë në vetvete një karakter ciklik. Për një periudhë gati 200 vjeçare është bërë një studim nga institucione prestigjioze në botë dhe është arritur në përfundimin se në botë në këto 200 vitet e fundit ka ndodhur rreth 66 kriza të forta, nga të cilat rreth 63 apo 64 kanë manifestuar karakteristika të njëjta. Kjo do të thotë që ngjarjet mund të parashikohen. Për më tepër, unë dua të them që rritjen e çmimeve gjatë këtij viti, si dhe një lloj shtrenjtimi, një lloj rritje të pritshme akoma të çmimeve të produkteve të konsumit të përditshëm apo edhe të çmimeve të produkteve bazë deri edhe jetike, siç ka të bëjë me energjinë, me karburantet, me ujin, me bukën edhe me produkte të tjera, ka qenë e pritshme, ka qenë paralajmëruar. Ka qenë paralajmëruar edhe për ekonominë tonë. Edhe në shkrimet të botuara vitin e kaluar në mediat e vendit tonë, edhe në intervista dhe emisione, është thënë që këto politika buxhetore që po ndiqen, që kishin të bënin me një lloj kreditimi të karakterit buxhetor me ndëryrje të qeverive për të kredituar bizneset e ndodhura në krizë apo të papunët që nuk prodhonin asgjë. Pra, ky fenomen logjikisht, ekonomikisht ishte i pritshëm që të shkaktonte një rritje të çmimeve. Ajo që mua nuk më pëlqen është që, dhe këtë duhet ta them pas një lloj rezerve, është që institucionet që janë përgjegjëse për të bërë parashikime të tilla tani luajnë rolin e të paditurit. Profesor, po sa të përgatitur jemi për të përballuar situata të tilla? Po, për të qenë të përgatitur, në radhë të parë duhet të qenë koshient që këto ngjarje ndodhin. Sepse në qoftë se nuk dim mirë nga vim, nuk jemi në gjendje të parashikojmë ku do shkojmë. Së dyti, për të qenë të përgatitur, duhet që institucionet, në mënyrë të veçantë, institucionet shtetërore, qeveria në radhë parë, por edhe institucionet e tjera që kanë të bëjnë që janë në një farë mënyrë të pavarur nga qeveria, po kanë autoritet rregullator për tregjet, duhet të jenë koshiente që ato kanë një rol të dukshëm, sepse rritja e çmimeve ka dy aspekte. Ka një aspekt që quhet karakteri normal ose sjellja normale në një periudhë rritjes të çmimeve dhe ka një karakter tjetër që është karakteri spekulativ. Karakteri spekulativ e përkeqëson efektin negativ që jep rritja e çmimeve. Sa të përgatitur jemi? Ne duhet në qoftë se institucionet janë koshiente, qeveria duhet domosdoshmërisht të kishte reaguar me grupe studimore, me ekipe ekspertësh. Duhet kishte reaguar për opinionin tim që në tetorin e vitit kaluar, para një viti.
dhe të kishte diskutuar cilat janë pasojat e pritshme të këtyre zhvillimeve, sepse ekonomia dukej që ishte lëshuar pa frena. Njeriu ka dy dimensione të rëndësishme. Ka dimensionin jetësor, por ka dhe dimensionin ekonomik. Ndaj, unë them që duhen nxjerr mësime dhe duheshin nxjerr mësime, por nuk është vonë edhe tani. Okej, okay, meqense nuk kemi vonë, çfarë meqense nuk kemi vonë? Që të reflektoj. Çfarë duhet mësojmë nga kjo krizë, profesor? Si mund të ulim varësinë të paktën nga importi? Meqense jemi kaq shumë të ekspozuar ndaj produkteve të importit. Po, në radhë të parë nga kjo krizë duhet nxjerrim mësimin një herë që krizat të tilla godasin rëndë stresat e pambrojtura. Krizat e tilla thellojnë akoma më shumë ndarjen midis dy shtresave dhe e thellojnë akoma më shumë polarizimin e shoqërisë. Krizat të tilla ndikojnë negativisht në atë që quhet paqja sociale. Dy grupet shoqërore, i dy ekstreme, të pasurit dhe të varfrit, krizat e tilla i largojnë akoma më shumë. Ndaj krizat të tilla i bëjnë thirrje të fortë refleksit dhe le themi koshiencës së strukturave në mënyrë të veçantë të qeverisë, që të marrë masa që këto grupe të marginalizuara nga rritja e çmimeve të ketë në një patronazh të kujdesshëm. Duhet parë në mënyrë të veçantë fokusi i politikave që kanë të bëjnë me nxitjen e punësimit, me nxitjen, inkurajimin, përkrahjen, mbështetjen dhe le themi stimulimin e bizneseve që hapin vende të reja pune. Por çmimet, një rritje e tillë e çmimeve ekspozon para falimentimit edhe një numër të madh biznesesh, që do thotë kjo krizë i ka të dyja anët e medaljes. Problemi është që qeveria nuk është operator që në kushtet e kësaj krize të ndërhyjë dhe të rregulloj kërkesën dhe ofertën. Çfarë do thotë kjo? Qeveria nuk është prodhues i perimeve dhe i frutave, nuk është prodhues i bukës që të hedhë në treg më shumë prodhime buke edhe të reduktojë çmimin. Po ajo harton politika për të stimuluar ama. Po pra, po qeveria ka në dorë të gjitha autoritetet rregullative. Ndaj un them që duhet të nxjerrim shumë mësime, por dhe duhet të reagojmë shumë. Përsa i përket mbështetjes së mundshme të shtresave në nevoj, profesor, ky fakt u ngrit edhe si shqetësim edhe nga Banka Botërore në raportin e saj të publikuar pak ditë më parë, lidhur me faktin që qeveria duhet të përmirësoj skemën e mbështetjes së këtyre familjeve, por kjo mbetet për të parë se sa do të reflektohet në buxhetin e vitit 2022, se për këtë vit nuk kemi ndryshime të kësaj natyre. Por ajo çfarë desha të bëja edhe një pyetje të fundit, cilat do të ishin ato politikat konkrete, profesor, çfarë rekomandohet në situata të tilla? Si mund të mbështetet më shumë prodhimi vendas? E kuptoj dhe ju keni shumë të drejtë kur e shtroni kështu pyetjen, por më lejoni ju lutem që ta rimar pak fundin e komentit që sapo bëtyuve. Dhe më thënë, është i mirë pritur ky lloj rekomandimi i Bankës Botërore për të marrë në mbrojtje shtresat le themi grupet marginalizuara, njerëzit me standarde me të ardhurat të ulta, por ky nuk është një problem që thuhet sot për herë të parë. Dhe nuk është një problem ajo që ka të bëjë, nuk është një problem që dëgjohet për herë të parë. Nuk është një kërkesë që qeverisë i thuhet domethënë ashtu sporadisht, domethënë në një mënyrë sporadike. Kjo është një kërkesë permanente e para njëherë e analizëve. E dyta, unë do thosha edhe e vetë këtyre komuniteteve. Së treti, ne sot mund të shtrojmë që qeveria du të rikthehet, le themi, mbrojtjes së shtresave me të ardhurat të ulta në nevojë. Por problemi është në çfarë situatë është buxheti i shtetit. Buxheti i shtetit është duke u përkeqësuar për ditë dhe më shumë, dhe nëse për një pjesë të mirë të rritjes së çmimeve unë nuk e fajsoj qeverinë, sidomos për atë pjesë që rritja e çmimeve vjen si rezultat i ndikimit të faktorëve të jashtë, se ka dhe faktorë të tilla, unë nuk e toleroj qeverinë për qëndrimet që ka mbajtur ndaj borxhit publik.
borxhi publik nuk është ky nivel që thuhet zyrtarisht, që thot edhe Banka e Shqipërisë 86% e prodhimit të përgjithshëm bruto, po është shumë më shumë se sa kaq. Në qoftë se në këtë nivel të borxhit publik ne fusim edhe detyrimet që ka shteti shqiptar, qeveria shqiptare për shkak të futjes në skemë të partneriteteve, për shkak të fatureve të palikuiduara të sistemit të ujësielësave, për shkak të tendereve të palikuiduara, punimet realizuara nga përfituesit, niveli i borxhit publik i kalon 110% të prodhimit të përgjithshëm bruto. Kjo është qetësuese. Dhe në qoftë se e lëm akoma kështu, atëherë ne rrezikojmë të ekspozohemi përballë një ngjarje tjetër katastrofike që do ishte e ngjashme me rastin grek. Por në kushte të tilla, politikat që rekomandon Banka Botërore me një buxhet të tillë janë të kufizuara. Çfarë duhet bërë? Ajo që thatë juve është shumë e vërtet. Qeveria duhet të kthej fytyrën nga prodhimi i vendas. Duhet të mbështes fort inkurajimin e prodhimit të vendas. Duhet të përkrahë fort bujqësinë, sepse në vëmendjen time unë kam bërë dhe një analizë edhe disa artikuj të botuara edhe në shtyp, në vëmendjen time një le të themi një majorancë e hapësirave urbane, e hapësirave të prodhimit bujqësor është abandonuar nga shteti, është braktisur nga shteti. Çmimet janë rritur dhe po rriten, por më lejoni t'u them Raimonda që rritja e çmimeve të prodhimit të mishit dhe të prodhimeve blektorale është e frikshme. Çmimi i mishit të tëimtave është rritur me 80%, do me dhe ka shkuar, po të përdorim indeksin 180%, ndërkoj që çmimet e tjera rriten me nga 5 me nga 10%. Pse ndodhë këshu? Sepse ka një rënje drastike të numrit të baktive të imta, ka një abandonim të zonave malore, aty ku kultivon, ku mbashtrojnë baktit e imta. Do shta sepse edhe sektori blektorisht, profesor, ka pasur më pak mbështetje nga gjithë sektori i bujqësisë, pra blektoria ka pasur më pak mbështetje. Absolutisht po. Blektoria dhe blektoria ka një, për shumë ka një reduktim që është do me thënës gati me 30% të numrit të bagjove, janë mbyllur bagjot. Nga anë tjetër, duhet të nxitur futja në treke e një hapësire të madhe të sektorit bujqësisë. Çfarë duhet të them me këtë? Unë për interesa studimore... Ta përmbledhim, profesor, se jemi pak në limitet e kohës, a? Atëherë edhe këtë argument, ju lutem se është shumë i bukur edhe për ju nga pikpamja gazetareske. Për interesat të mia akademike dhe studimore, sepse drejtoj një doktorant të huaj që studion ekonomi shqiptare, në këto 2-3 muajt e fundit kam studuar me vëmendje ekonominë rrethit të Gramshit, të Kolonjës, të Skaparit, të Përmetit, të Pelenës. Dhe në shumë zona të këtyre 5 rrethëve, në jonë shumë zona, të gjitha zonat janë të palidhura me tregu. Janë, që do thotë, prodhimet e tyre bujqësore dhe blektorale janë të lëna në mëshirën e fatit të agjentëve atmosferik, në efektin që do thotë aty ka prodhim, pa i prodhim nuk del në treg. A i prodhim mund të shitej dhe rrit ofertën, është prodhim vendas, po kalbet. Kalben fiqt, kalben mollët, kalben kumblat, kalben, pse jo edhe rushi dhe mësaroni, kjo është argumenti fundit, që bujqësia shqiptare gjatë këti viti është balafaquar me një kriz tjetër, me një ngjarje tjetër katastrofike që askush nuk e zënëgoj. Edhe dini kush është? Është thatësira të zgjatur. Si pas të gjithave përkuvizimeve teorike dhe të shkencës financës, thatësira temperaturat shumë të larta dhe temperaturat shumë të ulta janë ngjarje të karakterit katastrofik një lloj sitërmetet. E pra unë them që ka si reagohet, ndaj duhet vëmendje dhe duhet, le të themi, shpirt për të jetuar me këto shqetësime. Do presim dhe të shohim se jemi edhe në ditët e fundit të hartimit të projekt buxhetit për vitin 2022, aty ku mbetet për të materializuar, po themi, nëse qeveria do t'i përfshi këto efekte negative që po vinë nga tregjet ndërkombëtare për efekt të çmimeve, pra. Profesorun falenderoj që ndatë me mua këto opinione. Edhe unë ju falenderoj dhe uroj sinqerisht që të ketë marrë fund shurdhëria e atyre që bëjnë politika për të dëgjuar element dhe propozime që janë
të dobishme për ekonominë tonë. Faleminderit juve. Faleminderit. Nderuar miq, kemi sërish një shkëputje publicitare dhe do rikthehemi në pjesën e tretë për të folur për ekonominë në tërësi, pasi Banka Botërore publikoi raportin e saj më të fundit ku ekonomia shqiptare pritet të rritet ndjeshëm gjatë këtij viti, vetëm pas pak. Thank you.